Do të flasim tani për një çift të pazakonte dhe duhet thënë që historia e tyre ka bërë shumë buj veçanërisht në Gjermani, por edhe në mbar Europën, duke qenë se është raportuar edhe nga shumë media prestigjioze europiane. Jo vetëm për shkak të mënyrës se si kanë zgjedhur të ndërtojnë jetën e tyre, duke qenë se janë vlla e motër biologjikisht dhe kanë vendosur të jenë bashkë si një çift dhe kanë madje 4 fëmijë, 2 prej të cilëve me aftësi të kufizuara, por edhe për faktin se po bëjnë fushat për të legalizuar incestin. Bëhet fjalë për Patrick Stubbing dhe Susan Karolewski, me origjinë nga Leipzigu, i shihni pikërisht në fotografi në këto momente. Janë motër e vëlla të ndarë në fakt nga fëmijëria, sepse Stubbing, që tani është 37 vjeç, u dërguan në një jetimore kur ishte 3 vjeç për shkak të dhunës që ushtronte babai i tij. Ai arriti që të gjurmoj familjen e tij biologjike shumë vite më vonë, pra në moshën 23 vjeçare, kur ndroi jetë edhe nëna e tyre. Dhe ka qenë ky moment i parë kur ai pa për herë të parë motrën dhe thotë që u dashurua me shikim të parë. Bëhet fjalë për motra e tij, ishte në atë vit ishte 16 vjeç. Mes vitit 2001 dhe 2005 ata patën 4 fëmijë, siç thash, 2 prej cilëve janë me aftësi të kufizuara. Siç thash, është një ngjarje që padyshim ka kaluar edhe një kalvar të gjatë për sa i përket proceseve gjyqësore, pasi në çiftin në vitin 2002 është gjykuar, është dënuar për incest dhe një gjykatë e qarkut ka deklaruar se Stubbing fillimisht ka qenë fakt i shqetësuar aspak për incestin, duke pranuar, duke thënë se nuk po bënin asgjë të gabuar. Këtë vendim ai e ka kundërshtuar, e ka çuar deri në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit në Strasburg, por kjo e fundit ka konfirmuar dënimin e gjykatës gjermane, duke hedhur kështu poshtë ankesën e tij. Është padyshim një histori që të intrigon edhe të çudit, të befason. Do të flasim me Migena Zylalin, e cila është gazetare dhe përkthyese, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Migena, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjeta. Dhe profesorët Mon Dragotin, psikologun e mirë njohur, përshëndetje zotit Dragotin, mirë se vjen, kënaqësi që ju kemi në studio. Do doja të nisja me Migenën, unë thash disa detaje të historisë, por nëse ka diçka informacion shtesë më të veçantë lidhur me ngjarjen ose impaktin që ka patur ajo në publik, të doja të ndaje me ne. Po, atëherë, që të dhe ti pak më parë, ashtu ka qenë komplet çështja, që Patrick Stubbing dhe Susan Karolewski janë motër dhe vla. Ata pohojnë se janë dashuruar dhe aktualisht kanë 4 fëmijë së bashku. Për vitesh ata kërkuar që të shfuqizohen ligjet që kriminalizojnë incestin. Me sa dënohet dikush që bën incest, pra, si e parashikon kodi penal? Ajo dënimi është, mund të dënohesh edhe me lek, mund të dënohesh edhe deri në 3 vjet e gjysmë burg. Pra dhe mua me 3 vjet e gjysmë burg, pavarësisht që Patrick doli pak më herët nga burgu. Migena, janë vlla e motër me baba dhe me nën të njëjtë, apo kanë vetëm një prind të përbashkët? Kanë një informacion? Ato, me sa informacione kemi neve, ato janë, kanë një prindër të njëjtë janë. Dërsa ai në moshën 3-4 vjeç, ai u bimërsua në një familje tjetër, u rrit edhe atje. Edhe aty ku u rrit, ka pasur edhe një fëmijëri shumë të keqe, që i jati e dhunonte, u dënua me burg, pasaj më vonë, pas 16 viteve, u kthye përsëri. Si ka qenë impakti, domethënë, reagimet, jam kurioze, në publik, në përgjithësi? Se kjo është një çështje që është bërë shumë mediatike, ka vite, po tashmë duket sikur është risjell për shkak të kësaj betaje ligjore për të legalizuar, pra ligjëruar incestin. Të dëgjoj shumë pak, më fal. Migena, na dëgjon? Po pyesja për impaktin në publik, reagimet e njerëzve si kanë qenë? Është një ngjarje e rrallë? Jo, me të thënë të drejtën, nuk është e rrallë, po dëgjojmë shumë shpesh momentalisht, si daja lidhet me mbesën, vllai lidhet me motrën, është absurde, nuk është normal një gjë e tillë, ta them sigurisht. Është absurde, nuk është normale. Ta pyesim zotin Dragoti çfarë mendon, se ne e shohim nga këndvështrimi i thjesht qytetar, gjëra, domethënë, tema që të shokojnë edhe të trondisin. Patjetër. Tema është interesante. Incesti është një dukuri e pranishme në fakt, edhe në shoqërinë tonë. Pavarësisht se rasti konkret është një rast i ekspozuar, një rast i deklaruar, edhe por ne kemi raste të ngjashme, do kuptimin që në vendin tonë kemi raste të tilla të pranishme, të cilat në shumicën e rasteve nuk bëhen të dukshme, nuk shfaqen, nuk deklarohen, po thjesht mbyllen brenda familjes së tyre. Po është pjesë vetëm e një komuniteti të caktuar, profesor, apo? Shiko, në përgjithësi është një shtresë e caktuar e cila është izoluar nga ana sociale, si më thënë nuk ka kontakt me njerëz të tjerë, jeton në një ambient
dhe kulturore, mm-hmm. dhe po ashtu dhe në varfëri njëkohësisht. Mm-hmm. Kushtet mjedisi familjes janë tilla që jetojnë me njëri tjetrin, dhe kjo i bën që të shtyhen drejt njëri tjetrit. Por në shoqërinë tonë, domethënë, varet nga kultura se si e trajtojnë si gjendjen ose rastin, kultura jonë e dënon jo vetëm moralisht, por edhe ligjërisht. E konsiderojnë krim seksual. Se futet në krimet seksuale. Ndërkohë që edhe në shumë vende të perëndimit, por nuk është në disa vende, madje në disa shtete edhe të vetë SBA-s, disa shtete tolerante ndaj këtij fenomeni. Por ajo që kultura aktuale që është edhe historike në vendin tonë gjithmonë ka dënuar incestin si një formë abuzimi, devijimi dhe kundërvënje ndaj natyrës njerëzore. Feja ideologjikisht e ka dënuar sepse Kurani dhe Bibla njëkohësisht e dënojnë atë si duhet. Po, Zotë Dragoti, ne duam, domethënë ne kërkojmë në një farë mënyrë dhe jam e sigurt që edhe publiku dhe njerëzit që kanë parë apo lexuar këtë histori, duan një shpjegim se si ndodh një gjë e tillë dhe a do kishte ndodhur pra kjo dashuri mes tyre nëse ata do të ishin rritur normalisht brenda gjirit të familjes si motër dhe vëlla? Domethënë kuptimi gjithë jetën bashkë? Është shumë e vërtetë që janë kushtet e jetesës ato që imponojnë ose i shtyjnë drejt njëri tjetrit vllajën dhe motrën të kenë dhe marrëdhënie seksuale. Dhe aq më tepër të tentojnë edhe të lindin, të riprovohen. Kushtet e jetesës përfshin izolimin social, si thash pak më parë, që kontakteve me njerëzit i bën ata që të konsiderojnë vetëm njëri tjetrin. Së dyti, mjedisit e gushta ku ndodhen s'kan hapësirat mjaftushme dhe në këtë mënyrë edhe fizikisht jetojnë me njëri tjetrin. Së treti, prapambetja në gjitha nivellet, prapambetja kulturore që është shumë e rëndësishme, ignoranca si thash po. Po edhe prapambetja ekonomike, mungesa e zhvillimit të tjera. Në rastin e Gjerman, në rastin aktual, si më thonë, kuptohet që problemet familjare, mungesa e prindërve ose edhe... Profesor, ndjes që të ndërpres në një moment. Do të ftoja, nuk e di, personin që është, ndoshta ndonjë marangoz, nëse është duke punuar aty, të përqendrohet pak te tema jonë se është shumë e rëndësishme për këto 10 minuta, nëse do ta ftoje. Sepse është shumë e rëndësishme, delikate për shoqërinë, kështu që dhe pas 10 minutash jam shumë i bindur që do ta godas më me inat punën që po bën. Po, atë mund të shkëputën... Jo, s'ka problem, se jemi në transmitim live, po thjesht nëse mundet me mirë kuptimin, dhe mëdhen që të mund të kemi pak qetësi për pak minuta, brënda 5 minuta është përfundojmë. Pra, po thoshit që nëse do ishin rritur bashkë në gjirin e familjes, me dashurin e motra, vlaj, prindrit, nuk do... Po, naturisht nuk do më dofte, po këtu kemi edhe një problem që lidhet me anormalitetin e njëri nga ato vezit e motrat, nuk janë normal në aspektin e zhvillimit fizik dhe mendor. E qartë. Me gjitha të për të diskutuar pak me Migenën. Migen, jashtë, ti po thua që e kemi dëgjuar më shpesh këtë rast, rastet e ngjashme si këto. Përse është duke ndodhë kjo? Si e komentojnë ekspertët? Nuk e di nëse më dëgjon qartë apo jo. Pra, çfarë thon ekspertët jashtë? Përse është kjo situatë? Përse po ndodh kaq shpesh? Përse sot po kërkohen që të legjitimohet martesa brenda familjes? Pra nga vllai, brenda të njëjtit gjak. Vllai me motrën, gjyshi me mbesën apo persona të tjerë të cilët mund të kenë një marrëdhënie të tillë incestuale. Sepse sigurisht situata është delikate. Situata është shumë delikate, nuk diskutohet ajo gjë, po këto, si që thash edhe pak më parë, këto çështje momentalisht, këto gjëra ndodhin momentalisht shumë shpesh. Po pra, po pse? Çfarë thon ekspertët? Pse po ndodhin kaq shpesh kohët e fundit? Ja, gjithmonë ja vënë fjalët psikologji, janë vuajnë nga psikologjia, nuk janë rritur së bashku, me këto probleme kanë qenë. A kanë patur ky çift nëse pra
që është edhe motër dhe vlla, kanë gjetur dot mbështetje? Jam kurioze nga njerëzit e thjeshtë, qoftë edhe nga komentuesit, nga njerëzit e thjeshtë, për këtë betejën e tyre ligjore që duan ta ligjërojnë, apo njerëzit janë radikal kundër? Njerëzit janë radikal, janë kundër. Njerëzit janë radikal. Janë kundër, pra. E megjithatë duk Incesti është një tabu, është e angërkuar në shoqëri, sipas arsimit të vendit. Me fjalë, ai mund të dëmtoj familjen, mund të dëmtoj shoqërinë, dhe është komplet ndaluar. E megjithatë, ata vazhdojnë betejën ligjore apo jo? Kanë vite me këtë betejë ligjore për të shfuqizuar. Pikërisht, ato kanë vite me këtë çështje, ai është futur 3-4 herë në kurrë për këtë çështje. Dhe përsëri po mundohet që kjo gjë të bëhet mos një ditë, një ditë të bëhet e lishme. Mos një ditë, një ditë bëhet e lishme. Nuk e di çfarë mendon zoti Dragoti, mendon që ndonjëherë do të ketë mundësi për shkakun që shoqëritë caktuara, vendet caktuara ta pranojnë si të lishme një gjë të tillë? Jo vetëm të lishme, po dhe moralisht. Disa shoqëri, sidomos në vendet izoluara, pak a shumë e stimulojnë seksin brenda familjes tek fëmijët, thjesht për të edukuar ose për të mësuar ato se si të reagojnë seksualisht, po jo për të riprodhuar veten. Nga studimet e deri sot në të paktën, del që midis fëmijëve ose profesorëve të një gjaku, si më thonë, që kanë lindur nga një nga të njëjtit prindër, nuk duhen ose formimi i strukturës atyre gjenetike nuk e lejon riprodhimin atyre me njëri tjetri. Nuk e lejon kuptimin se krijon devianca atë anormalitetin. Në mënyrë pa. Si që ka ndodhur dhe me rasin konkret, kemi dy fëmijë të cilët janë me aftësi të frizuara. Por edhe një aspekt tjetër, po ta vash re, po edhe studiosit e theksojnë këtë, që në raportet midis vëllezërve dhe motrave, prindërve dhe fëmijëve të tjera, nuk funksionon tërheqja seksuale që funksionon normalisht në marrëdhëniet e personave të tjerë që nuk janë të një gjaku. Si më thënë, kemi një shtytje seksuale, jo një tërheqje. Dhe kjo është një strukturë e programuar në procesin e lindjes në genet e individit. Dhe ne është e pazakon, dhe shoqëria nuk i vendosë kufizimet kulturore rastësisht ose kotë në pasë, më thonë. Bazuar dhe tek shkenca, po thoni. Edhe kur s'ka qenë shkenca, është bazuar në përvojat e lindjeve të kësa natyre cilat kanë riprodhuar individ që janë me probleme të natyreve të ndryshme dhe anormalitete kryesisht fizike, fiziologike, psikologike. Në linjat mbretërore, për shumë vite ka patur gjithmonë probleme të tilla, genetike, urdhëro? Kam degraduar lindje të kësa natyre të mbretërore. E vërtet. Profesor, duhet tani ta ngrem pak në rafshin më social nëse është e mundur. Nëse do të kishit qenë fëqinjë të një çifti të tjelë, motër e vla, të dytë, martuar, nuk e di, sa do të kishte qenë e letë për ta perceptuar, për ta pranuar, për... Naturisht, nuk do ishte në dorën tonë për të refuzuar, a? Jo, absolutisht, dhe kjo nuk është se duhet i japit të drejtë, kujdo që është duke në ndjekur që duhet jetë imponues ndaj një dashurie të caktuar apo ndaj një zgjedhje të caktuar të një individi. Por flas gjithsesi pas për ta gjykuar, por thjesht absolutisht. Ajo që mund bëjmë ne është komunikojmë dhe të informojmë ato për problemet e mundshme që mund sjellin pasardhësit e tyre dhe për faktin që natyra njerëzore ofron mënyra të tjera të komunikimit seksual me individ të tjerë të cilët në rastet do të futen procesin e njohjes, do kenë mundësi që edhe të gjejnë veten, si më thënë, se binjakun e tyre. Por natyrisht ato i kanë ndihmuar dhe fakti që kanë qenë të izoluar, kanë qenë përjashtuar nga të tjerët, mjedisin. Dhe në këtë mënyrë ata kanë parë njëri tjetrin mundësinë për të qenë dikush. Pra, ata kanë qenë të rëndësishëm për njëri tjetrin, sepse s'ka pasur të tjerë. Dhe kjo i ka shtyrë ata që të kenë edhe komunikim seksual. Kjo është një problem që shfaqet edhe në komunitetet tona të izoluara, në fshatrat e thella apo në zonat të caktuara, incesti është i pranishëm. Po pra. Pavarësisht se ne s'kemi statistikë të kësaj natyre, por ne ndjekim me tregime të historisë të kësaj natyre nga të njohur, nga të afërm, nga njerëz të ndryshëm, të cilët
e tregojnë ato thjesht në mënyrë paragjykuese, pavarësisht, po... Po mendoni që është fenomeni i përhapur këtu te ne, apo shumë i rrallë? E di që s'kemi statistika, s'flasim dot me saktësi. Unë do të doja, natyrisht statistika s'kemi, unë do të doja që të ishte shumë i rrallë, por në fakt mund të jetë edhe i përhapur. Në Shqipëri. Dhe me që ju pyta pak për mundësin që vëndet të tjera të kenë, në mëndën të pranojnë, ka disa vënde, për shumë disa shtete amerikane që nuk kanë ligje që e ndalojnë. Rhode Island, New Jersey, në Francë nuk ka ligje, me sa po shohë në Belgjikë, në Indi, në Japoni, në Korenë e Jugut, që nuk e ndalojnë pra ligjërisht martesën, apo lidhjen më sakt mes personave që kanë lidhje gjaku. Është vërtet, por natyrisht moralisht ata e dënojnë. Nuk e pranojnë. E dënojnë, së dhe qoftë. Pavarësisht, ju shikoni që Amerika po rikthen atë ligjin kundër abortit. Dhe këta fenomene kulturore që ndikohen edhe nga ideologjitë ndryshme, qofshin ato politike, qofshin ato fetare e tjera. Por si dhe qoftë ato janë shoqëri tolerante dhe në këtë kuptim ligjërisht një pjesë e tyre nuk e dënojnë. Për shembull, kultura japoneze, ju thatë, është e vërtetë që e toleron incestin, si të qoftë. Ajo është kulturë kolektiviste dhe po të referoshim kulturës tonë kolektiviste, ne dënojmë edhe incestin, po kemi pas dënuar dhe masturbimin. Po dukurit krimet kësa natyre, si që është incesti, si që është pedofilia, apo kërësisht përdhunimi e tjera, janë krime që nuk duken se janë përhapura shumë për faktin sepse janë të fshehura, se më thamë nuk deklarohen, ato mbulohen nga pjestarët e familjes ose nga vetë individi. Ligjërisht varet nga vëndi dhe e konsideron apo jo krim. Ju si profesionist i psikologjisë, i sociologjisë, i sjelljes e njeriut, e konsideroni krim apo jo? Më njën ligjit. Unë jam biologist në kuptimin që e vlerësoj atë psikologjin darwiniste të sjelljes dhe e vlerësoj shumë pjesën biologjike, e shpërcaktuse në edhe në kufizimet kulturore që kryon, dhe them që është dënushme, ose është papranushme të paktën. Nuk duhet të gjykojmë veprimet e të tjerëve, por mund të konsiderojmë të papranushme për zhvillimin normal njërzor të shoqërisë. E qartë. Okej, një gjithë të fundit, Migena, zakonisht kur ndodhin gjarjet të tila në shoqëri që nuk i pranojnë dhe me që thetë njerëzit janë radikalisht kundër, nisin edhe lëvizje, le të themi nga organizatat të ndryshme organizma që e kundërshtojnë fort këtë gjë, edhe e kundërshtojnë edhe ligjërisht, edhe publikisht. Ka ndodhur kjo pas kësaj beteje të këti qifti, atje, në Gjermani? Ka ndodhur, unë desha të thuja dhe të qka pak në parë, se për sot me erdi pëllajmë, Gjagjaj të lidhur me mbesën dhe kishën tre fëmijë së bashku. Kjo e gjithë absurde, me kërë tre fëmijë së bashku bashkë me Gjagjajnë. Dhe ku e pytën të jatin që e dje këtë gjë, ose kishë dje qka kundra, ja të i tha, jo, tha, mi afton që fëmija jenë tjeti lumëtur. Pra, ku kemi në këtë botë, është absurde një gjë tjilë. E qartë. Kur thua që e kanë kundërshtuar, Migena, apo të gjithë kanë qenë ndoshta pak radikal nda i kësaj lidhje, apo dhe situatave të tila të njashme, e ke fjallën për këdo, a ka patur... Eriona, me të drejt pyeti, a ka patur lëvizje, po në mos lëvizje, a ka patur organizata specifike që mund t'i kenë bështetur? Ka pasu, nuk diskutojnë, ka pasu edhe organizata që i kanë bështetur, ose psikolog, por nuk kanë arritur gjë. Nuk kanë arritur gjë? Nuk kanë arritur gjë. Po këta persona kanë informacion përsa e përket pjesës shëndetësore, pra që fëmijët e tyre kanë predispozit shumë të lartë, duke qënë se janë të njëtë spem familjarë dhe me të njëtat gjene dominante, që të kenë fëmijë me probleme në të ardhmen. Edhe të kjo pjesë me të ndrejtën, edhe të kjo nuk është bërë asë një gjithë dëshirë, ime do ishe që kjo gjithë të ishe ndaluar, rreptë të sitë të dënojshë në burg, ose të shterilizoheshe, që mos bënë i fëmijë. E kuptoj. Dakord, Migena, falimderit, zotit Dragoti, falimderit. U përpoqëm të bëjmë një analizë për të shpjeguar sa të pak këtë fenomen, ose në përpjekje për ta kuptuar, se është pjesë e realitetit, si që thamë, edhe në disa shoqëri edhe pranushme, ligjërisht. Falimderit edhe njërë të dyve. Shkojmë në publicitet, rikëthemi pas pak, do të kemi ish konkurentin e përputhën Argjendin, që fletë pak sa për, le të themi të rejat më të fundit në jetën e ti.